Shkruaj hermetike artit shqiptar, ndikuar dhe imponuar nga tradita otomane, do të rishiste Lehtë. Posaçërisht në shkodrën e fillim shekullit të 20, një qytet që ishte më pranë perëndimit dhe shkëmbimet do të sillnin një mentalitet e zhvillim tjetër social. Skena e parë e piktorëve i përkiste Kolit Romenos, Simon Rotës, Andrea Kushit e Ndoc Martinit. Koha, megjithatë, nuk ishte shumë e favorshme për artistët, e më shumë ata quheshin artizan. Pas shkëputjes nga një pikturë disi dekorative, propozohen edhe portretet e para. Në një rrymë të re artistike, me kompozime, me drithi dhe ngjyra, shfaqet piktori i ri, Zef Kolombi. Tashmë një piktor i cili lindi në një kohë disi të vështirë, ku ende arti pikturës ishte i ri, po ashtu pati një jetë të vështirë. Megjithatë, Zef Kolombin e thiri gjatë gjithë jetës instinkti i tij krijues. Piktori mbizotëroi gjithmonë tek ai. Zef Paci e quan Kolombin si mbartës së vulës artistit të mallkuar. Maudit, edhe pse të etur për normalitet. Kjo gjë shpjegon edhe ngutin e ankthin e ti për pikturën. Pas peripecive në rolin e shitësit apo dekoratorit, a i më në fund punsohet pran Hotel Grand duke pikturuar pejsazhet për klientët. Ashtu si një bohem, viziton të edhshë muzeumet e Romës, e më pas do të realizon të edhe ëndrën e ti të madhe të studimit aty. Shqipëria në këto vite, përvec se kish krijuar një lloj, mund të themi një lloj elite kulturore, pjesa kryesore e ushqimit kulturor, le të themi mbeste letërsia, publicistika dhe përhapja e përkthimeve të para të autorëve të huaj. Në këtë kuptim, piktura ishte një formë arti e pavlerësuar. Dhe pavarësisht kësaj elite kulturore të shfaqur në qytetet kryesore shqiptare, pjesa dërmuese e popullatës shqiptare mund të themi që ishte thuajse plotësisht analfabete dhe arti ishte të i pakuptuar dhe i panevojshëm për këtë lloj shoqërie, kryesisht orientale apo ajo e thellësive të vendit që ishte jetonte në mënyrë primitive. Në këto rrethana dhe në këtë mjedis, po themi, kulturor, do të shfaqej edhe Kolombi. Çuditërisht në një rrethan jo favorizuese, siç ishte ajo e Shqipërisë së këtyre viteve, e cila, pavarësisht vështirësive dhe peripecive që autori në rininë e tij kaloi, nuk janë ndrydhën dëshirën dhe pasionin për të marrë me pikturë. Janë ato fillime ku arti shqiptar nuk e ka situar strukturën e ti të plot për të treguar gjithçka ne sot përsa i përket këtyre viteve. Pra, 10 vjeçari i parë i shekullit të 20 është një 10 vjeçar pak i njohur, pavarësisht se duke gjurmuar në jetën e artistëve të tjerë, si që Kolit Romeno dhe Simon Rota, por edhe tutje tyre, pra janë dhe disa artistë të tjerë, si që është Andrea Kushi, të cilët nga tregojnë me faktet e tyre se çfarë ndodhte asaj kohe në Shqipëri dhe naturisht në Shkodër. Kolombi ka marrë pjesë vetëm në një ekspozitë arti, në vitin 23 me që u bë në Shkodër, krahas me Fishtën, me Ndoc Martinin, nuk ka marrë pjesë, po themi ne, përveç sa ekspozitë dhe nasi ekspozitë tjetër. Një piktori e ekuilibrit dhe i mosës ose i pikës kulmore të rilindjes, të pas rilindjes artistike shqiptare. Mund të them që rrim paralel me Van Gjush Mion, edhe nga Zef Kolombi e këte, unë do të kisha fillu se ndërtimin e piktures shqiptare. Sepse Kolit Romeno, Rota, mbyllin ciklin e pikturës folk. Nga vitet 27 deri 29, Kolombi fillon dhe pikturon subjekte të ndryshme apo riprodhime, kopime të pikturave historike, siç është Darka Pompejane, një vepër që
ekziston dhe sot, apo portretët të ndryshme të Madonave, apo një vepër e cila ndodhet në Galerinë Kombëtare të Arteve, një dyluftim i Skënderbeut me Persët. Në këtë kohë, rreth vitave 27, Kolombi do të pikturonte edhe një pikturë, një pikturë të Ahmet Zogut mbi kalt, një lloj rimishërimi, po themi, të Ahmet Zogut si Skënderbeu, një pikturë që me gjasë duhet i ketë ndryshuar jetën. Unë mendoj se i bërit mundur edhe fitimin e një burse nga monarkia shqiptare për të ndjekur studimet në Akademinë e Romës. Qëndrimi në Romë do të ndikonte rënjësisht në formimin e artistit. Kërkesa e tij për një kohë të gjatë është bërë realitet në një ndër akademitë më prestigjioze të kohës. Djaloshi i ri pikturon e vizaton me modele në një qytet të vyer, qoftë për antikitetin, qoftë për lëvizjet artistike të kohës. Kontrasti ishte i dukshëm për një artist të ardhur nga një vendlindje konservatore, me një vatër ku shpërfaqeshin mëtimet e reja. Artisti, piktori i ri, do të, në mënyrë figurative, do të armatoset me të gjitha elementet e përgatitjes akademike që ofronte kjo shkollë, siç ishte vizatimi, kompozimi, anatomia, perspektiva e shumë të tjera. Pra, i armatosur me të gjithë këto elemente dhe me një këmbgulje dhe dëshirë për të nxënë sa më shumë në kontakt me historinë e artit dhe me shembujt të pikturës europiane që u mundësua nga studimet në Romë, ai kthehet në Shqipëri pas përfundimeve të akademisë dhe në këtë periudhë fiton dhe një kontratë pune në atë kohë si mësues vizatimi në Normalen e Elbasanit. Zef Kolombi do ndryshonte mbasi të vinte nga Roma, mbasi ai studioi në Romë, në Akademinë e Romës, dhe do të cilte një fizionomi mjaft të mirë dhe mjaft të re, të strukturuar qartë, e cila qëndron për mendimin tim, pasi ka disa studiusot që e shohin në disa forma, por mendimim është që ai qëndronte ndërmjet akademizmit ose klasikës në thojza të Akademisë së Romës, me ato që ka i kishte marë në Shkodër, në rinin e ti të hershme, pasi a i vdikë dhe vetë shumë i ri, por në rinin e hershme, dhe më pas a i kryon, si tuash, një struktur të re të pikturës, e cila që ndronë mes realizmit dhe makiavelizmit, që janë, si tuash, artistët italian të njollave. Në galeri Kombëtare dhe në galerinë e Shkodrës ruhen edhe dy nudot të ti, njëra është në vaj, njëra është punë e shkollës, me ato pozicione në këmbë si që bëheshi në shkollë, nësa tjetër është nudo është eshtrirë dhe është vizatim. Nuk ka shumë nudo në pikturën shqiptare, qofte edhe të këta pikturën e traditës, kanë ato punimet e shkollës ku ka bërë nudo, më pas nuk ka. Zef Kolombi është një rritje, ose një subjekt që rritet nga dy rryma. Një është lidhja e tij e fortë me arealin, me hapësirën, me qytetin, me traditën, me kodet. Qoftë me kodin estetik, qoftë me kodin e të kuptuarit. Dhe në mënyrën për ta përkthyer këtë kod pastaj në përzgjedhjen që ai kishte bërë me artin. Artin më atë të madhe që një referomi. Dhe dyta është në momentin kur në Shqipëri, pa pas luftës dytë botërore, fillojnë dhe fryjnë erat e një ndryshimi radikal të gjendjes ose të status quo-s që kishte jo vetëm Shkodra apo dhe Shqipëria. Zef Kolombi ka qenë vetëm 20 vjeç kur krijoi tablon e tij Skënderbeu në luftim me dy persët. E në rast se do të bëjmë një krahasim më pas me natyrat e qeta apo portretet e mëpastajme, ecuria dhe hendeku duket që janë të konsiderueshme. Kolombi është një piktor fin e elegant. Ai është i rafinuar në vizatim. E patjetër që gjithë kjo dashuri e ky kujdes në mënyrën e tij të pikturimit është rënjosur që nga përvoja e kohës së studimeve.
ai grup pikturash, ai portretizim i gjërësishëm i atyre njollave, i atyre linjave, i temave, i subjekteve që ai ka sjell, janë si thuash fizionomia e qartë e një piktori pak rebel, do të thosha, sepse është i ndryshëm nga, po themi, të parët e tij, po jo një rebelizëm që do ta çonte drejt modernizmit, nuk ka lidhje me këtë, sepse ai ishte në një kohë në shkollën e Romës kur futurizmi ishte mjaft i gjallë në Itali, por nuk ka të bëjë me këtë lloj, po themi, rebelizmit të tij në pikturë, por ka të bëjë me një rebelizëm të vetvetes. Një kolorit i mbledhur, domthoni i ngrohtë. E interesante është për shkak që ai qoftë portretet e sfondet nuk i ka një ngjyrëshe, por i ka me penelata, ngjyra të afërta. Sfonde një ngjyrëshe, Kolombi përdor vetëm këtë natyrat e qeta, ato natyrat e qeta tashmë të njohura, rrushe dardh, rrushe pjeshk. Ai nuk është një piktor i kontrasteve të thella. Ndikimi impresionist i autorit ndihet lehtë tek portreti Gjovalinit dhe Julianit. Portretet e tij janë ndjesitë e tij, përzgjedhje apo ashtu. Pavarësisht se edukimi i tij ishte klasik, Kolombi nuk mund të përcaktohet si një piktor thjesht realist. Ai është një mjeshtër në thellimin psikologjik. Autoportreti i tij, një ndër veprat më të spikatura të autorit Zef Kolombi, na sjell vizionin e një burri që në psikologjinë e tij reflekton dinjitet edhe nga ana tjetër edhe një lloj brenge. Sidomos dritia në të djathtën e tij na shpjegon faktin se sa mirë e njihte ky piktor pikërisht këtë zhanër të artit, portretin. Është një portret që na reflekton një farë brenge, por ndihen në të sidomos dritmat e ekspresionizmit. Kemi një grup portrete shumë interesante që fillon nga trajtimi apo nga tematika intime familjare, pikturimi i së shoqes apo pikturimi i fëmijëve të tij, të cilët edhe sot pas 70 vjetësh shfaqin gjallërinë dhe gëzimin e jetës, portrete të pikturuara me një lehtësi të madhe. Dhe krahas tyre kemi edhe një interes në rritje të Kolombit për të ulumtuar, për të kërkuar në aspektet psikologjike të portretit njerëzor, gjë që ishte e pandodhur më parë. Kemi një portret plake i cili ndodhet në Galerinë Kombëtare, e cila për mua në mendimin tim është një ndër veprat më të bukura të këtij autori. Kur i referohemi pikturës Julianit që ndodhet pas shpinës tame, aty e dalloj shumë mirë një lloj tendencët me u shmang pak ose një lloj vibracioni koloristik, një lloj ëndjet, një lloj argëtimit, jo vetëm me subjektin që e ka personal njëri të vetin, po edhe me lojen edhe me vibracionin që të kryon ideja e një fëmije, e lënë dritën e pikturës me u përhap. Dhe kjo lloj kjoj vibracioni, kjoj lirije, kjoj tendence, më në një kuadrati shumë të ngushtë, më nga të smonë pak dhe më lidhë pak me i makeroli italian, siç mund të dyshojnë pak dhe me tendencë diko impresive ose impresioniste. Në Galerinë Kombëtare është një portret gruaje. Me fjalë e krimtaria ti fillon me, po themi, me gjinin e portretit, ose me një portret shumë të freskët, shumë të bukur, të një gruaja qytetare që ndjehet nga veshja, nga jo dekoltea pak e hapur, me një penelat të lirshme, me ngjyra të freskëta, duke si një akuarel i freskët, ajo pikturë. Dhe Kolombi, po ta shikojmë, kryesisht në portrete ka portretet e familjarëve të tij, djemtë të tij, gruan, që është ajo kostum shkodranj që quhet, ose që mërtohet, dhe pasaj janë edhe disa portrete grasht më të moshuara. Një personazh as timid, por një personazh që u mbyll në koracën e tij për t'i parë të gjitha subjektet dhe për t'u afruar me intimitetin më të thellë të kësaj mbyllje, jo në kuptimin negativ të mbylljes.
në jetën e tij krijuese do të vinë më pas kompozimi natyrave të qeta, pak element në një tablo pothuajse perfekte. Ai dallohet për një vizatim emocional e interpretim të ngjyrës në lojën e drejthijës. Nëpërmjet prirjes së veprës së tij, ai zvoglon hendekun me Perëndimin dhe hedh hapa të rëndësishëm në emancipimin e pikturës shqiptare. Natyra të qeta, të cilat na shërbejnë ne si një lloj kapsule kohore për të kuptuar shijen, mënyrën e jetesës, të asaj klase, po themi, borgjezie që kishte lindur dhe gjallonte në Shqipërinë atyre viteve, pra fruta të vendosur në për kristaliere, një lloj natyre qetë, një lloj pikture e bërë për këtë klasë, veç bukurisë detajt, ajo tregonte edhe një lloj statusi, se për kë adresoheshin këto lloj pikturash. Zakonisht këto momente janë momente paqeje, janë momente të kolme, momente të bollëkut, të rehatisë dhe të paqes. Dhe pra që nuk trazohen shumë. Dhe kam përshtypjen që piktura e Zef Kolombit e ka një tingull të paqes. Pra në qëse ne do thirëshim në mendje, në një kaloshim e si slide, gjithë piktorë të shqiptarë, të gjithë ka një stil të veçantë, një gjurë konkrete. Zef Kolombin, unë ta kisha cilësu si një artist i cili ka arrit me i dhanë pikturës tingull, po një tingull i paqtë. Periudha e kthimit të tij në Shqipëri pas studimeve i jep piktorit qetësinë e nevojshme që të mos pikturonte për të mbijetuar. Emërimi i tij si mësues vizatimi në Normalen e Elbasanit e lejon artistin të sodisë e pikturoj peizazhe nga më të rëndësishmet e jetës së tij. Ai kundron rrafshinat me bualica, i pikturon ndjeshëm ato, e qetëson kohën, e sjell fushat e korrura pa asnjë këmbë njeriu në to. Ai nuk e integroi figurën e njeriut në peizazhet e tij. Kjo e bëri që të na transmetojnë një lloj vetmia. Ata janë të qetë, melankolik, të heshtur e pa zhurmë, ashtu si vetë Kolombi thuhet të ketë qenë. Ai e arriti paqtinë e tij vetëm duke u bërë njësh me natyrën. Këto vite, piktura e tij është një, mund të themi, një lloj eskapizmi, një lloj arratisje nga realiteti. Subjektet që fillon dhe ai pikturon me pasion janë peizazhet të cilat ndërtohen nga një, po themi, mendim apo ide të romantike të vonuara, të mpleksura me një stil realist. Dhe të bëjmë përshtypje peizazhet e kësaj periude. Ai do të pikturoj shpesht peizazhe nga Durrësi, skenat, peizazhe kënetore me bualica, me lop, me kafshë të ndryshme, një lloj peizazhi pastoral i cili bie në sy për zhdukjen e çdo lloj fryme njerëzore. Nga ana tjetër, veç pamjes që autori përzgjedh për të pikturuar, veç peizazhit, kemi edhe një transferim të ndjesive të tija, të cilat mpleksen me pamjen dhe krijojnë një pikturë, një unë të ri, ku veç pamjes kemi edhe ndjesitë e autorit. Është një pikturë e re, një pikturë e cila ishte e panjohur më parë për historikun e pikturës në Shqipëri. Këto rrugët e këtij qyteti i pëlqente ajo drejtia, si ajo magjia që krijoi nga drita diellore, por ka një gjë të veçantë që në peizazhet e tij mungon figura e njeriu. Ai para pëlqen një qetësi të madhe, një komunikim vetëm me natyrën. Për shembull, janë ato dy tablot që ku shtonë e ishën avlashit në Durrës, me ato buajt. Është ullur në të njëjtin vënd, po i ka bërë në dy vitet të ndryshme. Pikturët e peisajëve, kryesisht, të fushës e Elbasanit, një për këtyrën e kemi një, peisajëve Bualica, këto.
Në qofë se do sjellim nërmend atë standardin e pikturës flamande, ku piktorët e 16, se shekut 15, 16, rrinë në kriju një standardin e, si të thush, e pejsazhit dhe të bukurës flamande, në 3-4 elemente që i përbajnë, si të thush, identitetin ati vendi. Dunët e rëndës, mullit e erës. Po kthehemi në pikturën e Zef Kolombit, ka një qasje shumë të ngjashme me këtë qëndrim e të krijuarit të pikturës së zhanrit. Në peisazhin e tij ndjejmë pikërisht atë prirje sublime që të ofron natyra, një lloj panteizmi romantik. Kjo është Aratisja e Zef Kolombit. E në fakt të gjithë krimtaria e tij, për fat të keq në një jetë të shkurtër, është ajo e brëndshmja vetë e ndërthurur me të gjithë përvojën e domosdoshme jetike. Talenti e kishte thyrur që në fillim Zef Kolombin, dhe kjo ishte ecuria dhe rrugtimi i krimtarisë së tij. Ata nuk e dinin as pak që një ideologji komuniste do ta përfshinte tërsisht, po themi, programin e edukimit masiv ose propagandën. Më thonë, mendoj që edhe ai do përshtatej si artistët e tjerë, ose natyrisht nuk do të pikturonte. Unë kam përshtypjen që ai ishte nuhat këtë gjendje, por realizmi, dhe thamë, shkolla, realizmi socialist, pra që normalisht një kohë nga boshti Moskë, Shën Petërburg, dhe më thonë, Leningrad, Krakov, këtë jonë, bosh të linorë. Të ja kishtë në Shqipëri, të ja kishtë nevojën pikturës së Zef Kolombit. Në qofë se kjo pikturë do ishte lënë në rrjedhën e zhvillimeve normale të pikturës, dhe nuk do ishte ndërprerë nga dogma e realizmit socialist që shfaqet më vonë pas viteve 50, e cila nuk kërkonte më as idet romantike, as detajn, as soditjen, po kërkonte mesazhin politik, do të si thua trashëgimia e pikturës shqiptare ndoshta do ishte ndryshe. Është pikërisht ky lloj kërkimi kaq i interesant, kjo mbleksja, siç thash, e romantizmit me realizmin, që e ka kthyer pikturën e Kolombit në një gurë të çmuar.